Leonard Thodori i njohur si Koqole dhe Fatmir Sulovari, alias Fatmir Krasnici, të cilët u shdukën pa gjurën 18 dit më parë, dyshohet se janë rëmbyër dhe vrarë, trupat e tyre mund të jenë groposu në fshatin vrinë Konis Pol, e për këta arsye, forcat e ndryrës së shpejt për më shumë se 28 orësh, në ndrejtimin e drejtorit e policisë të policisë së qarkut, janë tuk e kryer kontrole në këtë fshat, policia u orientua drejt vrinës, pas dëshmisë si një personi që ka dhën detaje në lidhje me shdukjen e dy personave, por a i ka refuzuar të tregoj vendin se ku ata janë groposur. Mi bazën e dëshmive, policia ka mundur të sekuestroj një magazin në fshatin një vis një automjet tip Mercedes-Benz, me të cilin të se janë rëmpyrë thë dhori dhe Sulovari. Policia deklaron se ka pamit filmike ku shfaqet për her të fundit Fatmir Sulovari. A i shtullu nëse diljen e partë të mjeti dhe shfaqet kreti qetë, që ka dyshime se mes autorve dhe të shdukurve ka patur njohje por për ka qene pa mundur që për mes pamjeve të identifikohet drejtuesi i automjetit apo personet e tjerë që ndodheshin në bord. Në lidhje me shdukjen, policia është duke kryer hetime në dy pista kryesore. Pista e par lidhet me konfliktin për një si përfaqe të madhe toke, nërsa nuk përjashtohen as dyshimet, se krimi është kryer për motive akmarje që lidhet me vrasin e biznesmenit Edmond Papa në djetor të 2022 në Tiran. Papa dyshohet se u ekzekutua por në shenjë akmarje për atentati me eksploziv të rreth rotullimi tegut, Në qershor të vitit kaluar, ku humbi jetën Aleksander Sadikaj, i njohur si Sancho.